Ka jetë për te futbolit, kemi Zonjur Zavalani sot për të nasjela gjansit më të futin nga lërat me dorë dhe gjerat si këto. Po, do thoja një batu të manosht. Lute. Procesi sportiv është për fiksi Big Brotheri. Që do të thotë? Që tentojnë gjithmonë që ta mundin Luisin, që ka popularitetin më të madh, po Luisi nuk ka kuptim pa Oltën edhe pa Maestron, që kështu edhe procesi sportiv, pavarësisht se sporti më i populluar është futbolli, nuk mund të ketë kuptim pa volejbollin e basketbollit. Na pëlqen krasim. Kushtrim si ka qenë java jote kjo dy javë që na ke munguar? Çfarë futbolli ke konsumuar shumë të kohë? Kampionat shqiptar, kampionat Kosovë, Champions League, kampionat gjerman? Gjitha nga pak. Gjitha nga pak. Ku ka, ku është interesantja? Për mendimin tim, Champions League. Dëgjoj, Champions League nesër pas nesër ka super ndeshje. Gzim sinematik. Po do thoj kushtrimi. Ku do të thosë kushtrimi? Barazimi Strugës. Champions League. Ai është nëna. Po. Kush? Ka barazu Struga, i them, atë duhet të flasësh ti. Pra do të flasi. Gzim, e ka mundsi ta bëjmë bashk sponsorin e parë, partner të emisionit, që është Lazer Way me krasimin që mësolli çfarë. Dëgjoni sa bukur. Njeriu nga pa flok shndrohet në me flok brenda sekond. Pse? Sinemati. Lutem sinemati. Ishte një kafe, e takove dikë, ha? Jo, jo, më morin telefon, një miku im dhe miku Redit. Po. Edhe më tha, po vjen Redi për drejt këtu, tha. Po. Ke lokali im, tha. E i thash kamarierit, o, kamarierit, thash, unë respektohet qik, thash, se është labi jotë. Po. është nga Vlora. Po. Kush është kjo, tha? Redi Jupi, tha. Kush është Redi Jupi, tha? A i procesës për tivit, tha. U. A i qërosi, tha? A i qërosi.